Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takoheni me mua arsimtarin në Arshasiva. Për sot do të shpjegojmë njësinë mësimore krijimi i tabelave në programin Excel. Rezultatet e të nxënit për temë mësimore RNL. Krijon tabela grafikone të thjeshta dhe smart art për paraqitjen e të dhënave të ndryshme përmes programit kompjuterik. Rezultatet e njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të njohin mënyrën e krijimit të tabelave në programin Excel, krahason mënyrën e krijimit të tabelave pa dhe me programin Excel, shpjegon mënyrën e krijimit të tabelave në programin Excel. Shumica e të dhënave të përditshme, orari mësimor, fitimet, shpenzimet e tjerë janë të organizuara në tabelë. Për të bërë llogaritjen me këto të dhëna, përdoret Exceli. Po pse të përdorim Excelin kur mund t'i bëjmë me dorë të lirë në fletë? Anomalia e shtimit, modifikimit dhe fshirjes, nëse ndonjë nxënës e përmirëson notën prej 4 në 5, atëherë nota mesatare e atij nxënësi përsëri duhet të llogaritet. Po ashtu edhe nota mesatare e klasës. Kjo shkakton lodhje. Prandaj e përdorim programin Excel. Dobit e llogaritjeve automatike të Excelit janë: përpunimi i shpejtë dhe i thjeshtë i tabelave, me ndryshimin e një të dhëne të gjitha të dhënat e tjera që varen nga ajo shuma mesatarja e tjerë automatikisht do të jenë përsëri të njësuara. Përpunimi i llojeve të ndryshme të grafikeve në ndryshimin e të dhënave në tabel, automatikisht do të ndryshojnë edhe grafiku. Futja e të dhënave në tabel. Përpunimi i tabelës fillon me futjen e të dhënave të gjitha operacionet ne do të tregojmë me shembuj konkret. Të dhënat në tabel futen në qelizën aktive. Si rastin ton, klikojmë në A1. Shkruajmë me los. Kurse fillojmë të fusim të dhënat, do të paraqitet kursori në qelizën aktive. Shtypim Enter, tani qeliza aktive është A2. Që të ndryshojmë qelizën aktive, lëvizim me tab në të djathtë dhe me Enter të poshtë. Pra si shifët edhe në përmes të tabelave apo figurave të cilat i kemi paraqitur në prezentim. Tipet e të dhënave. Të dhënat që i fusim në tabel i grupojmë në tipe të ndryshme. Me shembuj, do të sqarojmë se si të fusim tekste, numra, data dhe kohë. Tekstet dhe numrat vendosen në mënyrë të zakonshme sikurse në programin Word. Shembull: përpuno tabelen që do të përmbajë të dhënat për anëtarët e familjes tënde dhe për moshën e tyre. Futen të dhënat në tabel si në fotografi. Ruaje tabelen me emrin familja Excel. Mund të vëresh që tekstet janë të rreshtuara në të majt, ndërsa numrat në të djathtë. Futja e datës dhe kohës. Shembulli 2. Në tabelën e shembullit 1, të kalon në kolonën C dhe D, futen datën dhe kohën e lindjes së anëtarëve të familjes tënde, pra si në figurën e paraqitur. Tani paraqesim edhe anën praktike të punës. Pra, shkojmë te kolona apo te qelia A1 dhe shënojmë me los dhe me Enter kalojmë në tastin tjetër. Me tab kalojmë në shiritin tjetër. Pra, kështu do të krijohet një tabel me të cilën do të shënohen të dhënat të cilat i paraqiten edhe me lart. Pra, tabela krijohet në këtë mënyrë. Tani do të shënojmë kërkesën e tabelës, në këtë rast kemi anëtarët dhe mosha. Pra, shënojmë babi, mami,
vëllai, motra dhe unë. Përcaktoj moshën, pra si që cekë edhe më lartë, emret shkojnë në anën e kundërt, ndërsa numrat anën tjetër. Këtash po e ruajmë, si që kemi mësuar dhe një njësit e me parshme, tash ju duhet të dini se si bëhet të ruajtja e një flete punuse. Në këtë rast në shkrujmë tash familja .excel. Dhe dalëm tek programi në të cilën ishëm duke punuar. Tani krijojmë edhe dy pjesë tjera të tabelës dhe shtojmë kërkesat të cilat i kemi datën dhe koha. Për të shënuar datën, shënojmë datën e lindjes së babit. Kemi forma të ndryshme të krijimit apo të shtimit të datave, kështu që mundemi edhe në mënyrë të thjeshtë, siç po veprojmë, apo të shkojmë edhe tek klikimi i formulës së caktuar, ku dhe përcaktohen data, apo dhe me klikimin me tast të mute, pastaj klikojmë tek ekzekutimi i datës edhe i kohës. Mirëpo, për ta plotësuar tabelën, ju si fillestar duhet të shkoni në mënyrën më të thjeshtë, ashtu siç jemi edhe duke e bërë konkretisht. Mënyra e të punuarit në Excel është shumë e thjeshtë, pothuajse e ngjashme sikur në programin e Wordit, kështu që vetëm se kur të dalim në nivelin më të lartë të njohurive të Excelit, atëherë do të krijojmë edhe format më konkrete të punës, siç edhe në nevojitet për moshën. Pra, kjo është mënyra e të shënuarit në tabelën e Excelit. Detyrë, të dashur nxënës, për detyrë keni të punoni mënyrën praktike të krijimit të tabelave dhe plotësimit të tyre. Mirupafshim në njësitë e radhës.